Romanca që nisi në shtëpinë më të famshme shqiptare duket se ka marrë fund. Po flasim për Joz Markun dhe Loredana Bratin, të cilët u lidhën gjatë qëndrimit në shtëpinë më të famshme në Shqipëri dhe së fundmi ata nuk po e ndjekin më të njëjtën rrugë edhe jashtë saj. Së fundmi Jozi ka hequr Loredanën nga lista e ndjekësve të tij në Instagram, ndërsa ajo ende e ndjek atë. Ky veprim ka shkaktuar reagime të shumta në rrjet, duke bërë që ndjekësit të aludojnë për një ndarje mes tyre. Spekulimet janë shtuar edhe më shumë kur këngëtari publikoi një këngë të re, me tekst që flet për ndarjen dhe dhimbjen. Duket se marrëdhënia e tyre ka marrë fund pa shumë zhurmë, por me shumë zëra. Na duhet t'ju kujtojmë se lidhja e tyre u kritikua shumë nga banorët, por edhe nga prindërit e Loredanës, për shkak se Jozi kishte një sjellje të pahijshme sipas prindërve të saj. Nga ana tjetër na duhet t'ju rikujtojmë se Loredana Brati ka shprehur shumë herë ndjenja që kishte për Jozin, duke deklaruar se ishte e dashuruar me të. Por se çfarë po ndodh jashtë shtëpisë së famshme, e dinë vetëm ata të dy. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.